Quhet Zhaneta Cuko, është në pension e vetme në shtëpi, banon tek bloku I pallatave I Saboletinit në qytetin e Shkodrës. Megjithse pensionistët këtë ditë me situatën e rrezikshme të koronavirusit nuk u lejohet të dalin nga shtëpia, ajo ka dalë. Pa ma leje, e kam thyer pra atë po them, unë e kam thyer. E kam thyer se kisha nevojë. Unë po shpata televizorin vdes, unë s'kam njëri, me keme fol, me muret, veç I shala me hajra zot, po që aji, mirë thote në naime, uj vjen I kullua nga burimi I tërbulojt rrugës. Po, cila është të vërteta që ajo nuk kam mundur të qëndroj në shtëpi dhe ka dal paleja? Nga Afrika, kam një mund që s'kam dal jashtë, jam fill I katë vetëm I sa boletinin kam, s'kam asë njëri këtu në Shkodrë, asë në Shqipëri, jam me tension, jam me operum për kordoklës, edhe me zidola, se më prene në internetin. Në vend që me ardë dikush me marë atat internetit, ose unë zdi me përdor ata gjerat e internetit. Kanë thënë pensionin në shtëpi, akoma jo. Që do hamë? Asë nuk vinë me pa ilaçe, s'kam pas një djalë nga Italia për krytë fëmijë dhe një djalë nga Italia ma ka pru ilaçin, sa ka marrë vesh. Ndërko pas degve të bankave apo sporteleve të tjera të shërbimeve publika, qytetarët që ndrojnë në radhë dhe përpiqen të ruajnë distancimin ndaj njëri tjetrit, ndonë se jo të gjithë kanë respektuar detyrimin për marrjen e lejes, janë koshent për kujdesin që duhet pasur këtë ditë dhe masat kufizuese që nisin nga radhët. Së në bezis, rrodhës edukat, nuk kam në bezi për rrodhët, po nuk kam si me mua lejë, së unë jemi vetëm, ku me mua lejë, kush më kryin shërbim? Që detyrohet me dalë vetë. Ashtë e mërzitshme shumë. Unë e ardha me dërzu dhe raporta a linjët. Edhe më tha kjo zëgoja që pa të eshën të pa i këta ma mirë, tha. Se hapet a disa, se shmeti, tha. Hapet se shmeti a disa, tha, i këta. Ka që ishte punë. Po në rralë. A të bëzisë që në rrimi në rralë? Jo mërë absolutisht. Që këna me batë është ti. Duhet me i kry këta punë. Edhe me rralë. Ma probleme këna me dalë, se sa me nëjnë rralë. Se dalje s'mund në me dalë. A pak frikë dalja. Pse s'ke marrë lejë ti? Po lejën e kam marrë, se pa lejën s'ma të fjallë me dalë, po lejën e kam marrë. Po është problemi se, të shi në përpresim që këna me batë, është me tonje na bashkë, isha dhe na pështa një mali zëtë, edhe ka mundësi që me pështu, populli mirë jena. Dhe ndërko që të gjithë përjetojmë një situatë të pa përvuar më parë, diktuar kjo nga rreziku I koronavirusit në Shkodër, ndeshesh edhe me paradokse të papranueshme, sa I përket transparencës për ballë publikut, ka deg bankash që nuk lejojnë të filmojnë as në mjediset e jashtme me pretekstin se janë pronë private, duke harruar se ato shërbejnë për publikun që nuk është pronë e tyre.